Lori, erdhi humbja par? Pa kanëci ka humbja tek të mosha, se sa ka rëndësi loja. Unë prap jam i knaqën me një pjesë, nërsa pjesa dytë, të cilën lojtarët duhet të tregoshin më tepër, nuk tregunin më tepër. Duhet të pas pak më tepër shpirt gare dhe duhet të japin 100% në mënyrë të atilë si kur balafaqojnë me kundërshtarë, si që ishte sot kundërshtari Kuksit, një kundërshtari fort dhe taman një kundërshtar real. Them se këtu duhet të tregojnë veten dhe të bindin të gjithë, na bindin ne, të bindin gjithë stafin, ekipit parë, të bindin gjithë drejtuesit, se ne jemi këtu për me tregu se mundra me lujtë e ekipit parë dhe mund të shkojmë të jena pjesë e ekipit parë. Pra kjo është pjesa më rëndësishme e cila ne duhet të theksojmë. Shumë përpjekje, sidomos në pjesën e dytë, por goli nuk doli. Ku ishte defekti sipas jush? Po, problemi është sulmi, kam theksuar edhe herët e tjera, kemi pak probleme me sulmusat, pra ne vetëm Musarajn kemi një sulmus të deklaruar një tipik nansh tek kjo moshë dhe ai ishte i dëmtuar, nuk ishte pjesë e ekipit sot. Dhe pastaj na u desh të krijojmë alternativa. Dhe alternativa normalisht kur nuk ke një sulmus kryesor, është pak problem. Nuk kishim një pikë referimi të cilët lojtarët mund të u bazoheshin tek pika sulmit, dhe them se aty ishte pak aty çalume pak. Duket se do të ketë një kampionat i vështirë. Kampionat i vështirë se skuadrat tani kanë filluar të kuptojnë se duhet të investojnë tek ekipet e moshave dhe tek 21-shat, e pam edhe sot Kuksin. Kuksi kishte marrë 5 lojtarë nga ekipi i parë, lojtarë të cilët kanë marrë minuta tek ekipi i parë. Pra e kishte vlerësuar maksimalisht neshën dhe kjo tregon se kampionati është i vështirë dhe do të jetë i vështirë edhe në javën e ardhshme. Profesor, gjithë stafi i klubit Vazjem në kyrë presidentin Alban Xhaferi dhe tekniku Josa dhe kolegët e tij të pranishëm deri në fundin e takimit. Po, absolutisht po, absolutisht po. Unë e theksova më përpara, duhet i vlerësojmë. Duhet i vlerësojmë të mosha, por këto vet duhet të jenë shumë më tepër këmbëngulës tek seanca stërvitore, tek mënyra se si punohet, tek serioziteti si ka klubi, pra që të mushin mendën sa më tepër këtyre drejtuesve që ne jemi pjesë për Vazdin. Dhe jo të rrim e diskutojmë poshtë e lartë, por t'i napim kamve dhe t'lozim futbol si t'bindim këtë drejtus, sepse është mundësia, sepse është dëshira dhe nuk mungon as i gjatë që ekipi parë t'i tërheqë dhe t'i baj pjesë të ekipit parë. Për trofe, ka objektiv? Po, është pak e rëndësishme trofeu këtu. Nuk e shikoj shumë të rëndësishme se sa shikoj, se po të hysh për trofe, mund të bësh një lidhje me ekipin e parë, mund të mërë gjitha të lojtarët e cilët nuk aktivizohen të ekipi parë, sjell këtu dhe merë trofen. Problemi se që po fitojmë, ne duhet fitojmë lojtarë, për me fitu lojtarë, duhet lozim e këto lojtarë, bile duhet marim edhe nga moshat, ashtu si shkisha Maliqin sot, cili vjen nga Atrit, duhet qëtojmë prap në një tjetër si vjen nga Atrit, si t'i bëjmë gati sa me shpejt për ekipin e parë. Kjo është lufta jonë si duhet bëjmë këtu. Profesor, të premten, në Lore Borisi kryen ndeshja javës së 7 të superiores Vaznia Partizani. Si e parashikon Lore? Po, gjithmonë është një ndeshje e cila janë dy skuadra ku kanë histori në futbollin shqiptar dhe them se e ka emocionin brenda. Por duhet mendojmë se ne jemi një skuadër tani më me objektiva të qarta. Vaznia tregon më së miri maturi edhe në fushën e lojës. Duhet ta shfrytëzojmë momentin jot mirë të Partizanit, e cila gjithmonë të marrin goditje pas derbit. Them se ka marrë një goditje dhe ne duhet të rrisim entuziazmin dhe të jemi entuziastë përball tifozave Shkodran dhe ta fitojmë nesh. Faleminderit. Faleminderit juve. Ika.